Përshëndetje, unë jam Arjaniti prej Flask dhe OpenStreetMap Kosovo. Sot du mi ju tregu qysh me hartografu me inteligencë artificiale. Shkoni te website-i Map with AI. Këtu në fund e keni Rapid, që është vegla për hartografi me inteligencë artificiale. No thanks. Edhe shkojmë, mundeni me zgjedh një vend specifik ku dëni me artografu ose mundi me shku te lokacioni juaj edhe prej aty me këshyrë qka ka për rreth për me artografu. Qka bën inteligencë artificiale është që ju ndihmon me identifiku rrugë të specifike në cilat mundi me redaktu edhe në këtë mënyrë procesi shpejtohet edhe lehtësohet shumë a shumë. Unë jam në zonën kufitare këtu mes Gjakovës edhe Shqipërisë, të shohim çka ka për çfarë rrugë ka me hartografu. Shumica këtyre rrugëve janë rrugë malore ose rrugë fshati ose rrugë fushë që nuk janë rrugë zyrtare të identifikuara në për harta. Mirë po është mirë me u hartografu në cilindër rast. Tash jemi në nivelin apo në zoomin e duhur për me identifikuar rrugët. Tu e aktivizoni veglën, mundi me pa që mundësohen rrugët edhe ndërtesat, për momentin në Kosovë ndërtesat ende nuk ofrohen, mirë po rrugët po. E mbyllim këta edhe shohim qka ka për rreth rrugët pa hartografume. Ja këtu dul një rrugë që u identifiku prej inteligencës artificiale. Me shift të rë mundeni me e zhduk rrugën e propozume edhe me pa nëse me të vërtet që ka identifiku softveri apo kompjuteri me të vërtet që ndran. Jo çdo rrugë ndoshta ja vlen me u hartografu, në këtë rast kjo rrugë nuk duket se që në dikon njërë specifike, është rrugë pylli. Po hajde na po e bojmë si do qoftë. Pasi ta zgjedhni rrugën e propozume, klikoni në Use this feature, majtas, në ardhë. Këtë mund ta bëni edhe me Shift A për ta pranuar rrugën e propozume. Çdo rrugë do të identifikohet si rrugë rezidenciale, po shumica e rrugëve që kanë mbetë në Kosovë në fakt nuk janë rezidenciale, janë rrugë pylli, si që thash. Atëherë po ndrojmë specifiken, mundeni me zgjedh My Unmaintained Track Road, shumicën e rastëve ka me qenë kjo, ose Minor Unclassified Road. Këto dy opcione kanë me qenë të aplikueshme në shumicën e rastëve. Pasi kjo është rrugë pylli, po e qes rrugë e pa mirëmbajtur dhe sigurisht nëse shkojmë të sipërfaqja, mundemi me thonë që është unpaved, si dhe me thonë e pa asfaltume, si term i përgjithshëm, mui me thonë ground nëse është dhe i varsirë që shedim. Nëse është zall, është gravel, nëse është me pluhur, është dirt. Po e bojmë ground, se po duke që është rrugë dheu, pylli, mui me imaginu. Atëherë po thotë që kjo rrugë është disconnected from our other roads and paths, ka të bëj me këtë pozitën këtu, dhe më thonë në këtë moment i bëjmë ndryshimet e vogla të nevojshme për ta finalizu editimin që po e bëjmë. Mundi me pa që me shumë pak intervenim, me shumë pak klikime, e është hartografu rruga. Tashti kjo vazhdon edhe matej, po inteligenca nuk ka mujt, artificiale, nuk ka mujt me identifikua dhe vjen deri të një grupi shtëpive këtu si duket. Mirë po nëse ju nuk doni me, do me thonë, me ecë shpejt, ndoshta edhe nuk keni nevojë mund nalë në se cilin rast mi i plëcu. Përveç nëse është rrugë shumë e rëndësishme. Ndoshta në të ardhmen, kur fotografitë satelitore të jenë më të mira, ose kur tjetë një sezon tjetër e fotografimit, rruga do tjetë ma e identifikushme. Hajde të bojmë edhe një editim tjetër. Prap duhemi me zoom in, të shojmë që ka ka. Këtu është propozu një veç një pies e vogël, ndërsa këtu është një
hapsin tjetër. Ta shohim, po, kjo është një rrugë, bile duket si rrugë e ngjeshur dheu. Pra po shkojmë shift A për ta pranu. Lloji rrugës duket se qënte një hapsin industriale, kështu që muj me thonë minor unclassified road për shembull. Edhe si përfaqja mundet me qenë compacted, që është dhe më thonë e ngjeshur. Ka dhe zallë këto nëse kishim mujt me identifiku. Po mujt me thonë që minimalisht që është compacted. Bua dhe kjo, vazhdojmë tutje ku kemi rrugë tjera. Këtu është një tjetër. Shini qysh ka vazhdu deri këtu, ma ndër është ndërprej dhe vazhdojmë tjetra, si pa gjitha gjasave kjo është një vazhdimësi, por nuk është shumë e qartë. Nëse është e pa qartë prej fotografisë ekzistuese, gjithmonë mundeni me pa edhe fotografi tjera. Magjar Premium Imagery është default, zgjedhja primare, ndërsa keni mundësi edhe Bing për shembull, që është pashtu e mirë, ose Esri, që nështë është e treta për nga cilësia në rajonin tonë. Këtë rrugë po e kaloj, të aktivizoj inteligencën artificiale, të shohim që ka diçka tjetër. E kjo duket editimi lehtë, edhe nëse e fshehim, e shohim që është një rrugë, edhe pse nuk po qanë askond, shift A, edhe po thohim që është një minor unclassified road. Shumica rrugën Kosovë janë emru, kështu që rrugë zyrtare, edhe pse në këtë rast nuk po duket, po në fakt ja ku është emri, do të thonë rrugë zyrtare veç janë emru të përfshi edhe gjatësin e tyne të sakt në shumicën e rasteve, po ka përjashtime, që do me thonë që një pjesë e rrugëve tjera që kanë betë, me siguri janë rrugë jo zyrtare që ose janë dhe më thonë janë punu për njerëzve privat, ose janë nështë rrugë private, obori, ose diçka, ose rrugë malore. Kjo për është një shembull i shpejt i editimit. Kur jemi të kënaqur me editimet, normalisht i ngarkojmë. Nëse ka probleme, kjo është momenti kur do t'ju dalin problemet edhe duheni mi adresu një nga një. Për shembull, rruga nuk është e lidhën me një rrugë tjetër, ka shumë raste për shkak të gabimeve të softwareit, sigurisht nuk është perfekt. Këtu unë jap si comment, map with AI, edhe klikoj upload. Sigurisht jam i registru me emrin tim personal, me llogarin time personale në OpenStreetMap. Kjo është e tëra, nëse keni ndim, drejtoni në grupin ton të Telegramit, që është t.me.osm.kosovo. Don't